Do të vi, moj Malakastër, në gjirin tënd të ngrot. Do të vi në atë vatër, vënd si ty, s'po gjej në bot. Ku hodha hapin e parë, në atë tokë të bekuar. Ku kam qeshur, ku kam qarë, fjallën nën më ke mësuar. Aty ku këndohet kënga, me tradita nga tabani. Aty ku më rriti nëna, ku me malë më pret vatani. Kukullot bagëtia, në malet me trëndelin, ku me fund pije dolia, ku kalova fëminin. Shpirti dhe syri më qanë, për ty Malakastra ime, ku kam lënë nënën, baban, që më rritën me thërime. Do të vi të nxjerr mallin, në ato viset e tua, të ndezeshkën me strallin, të pi ujë krua më krua, të dëgjoja të bilbil, kur këndon çdo ditë të kroj, të flenatën mbi tërfil dhe thëllëza të më zgjoj. Do të vi, moj Malakastër, do të vi, zdo brez më botën, do vi, do ulem në vatër, dhe aty do të vë kokë.